Panorama e Ramazonit. Syri dhe veshje agjerojnë. Të ndëruar agjerues, agjerimi i syrit është ndalimi i shikimit të haramit. Allahu i lartësuar thot, thua ju besimtareve që të ulin shikimin dhe t'i ruajnë vendet e trupit. Kjo është më e pastër për ta. Vërtet që Allahu është i mirënjohur për çfarë veprojnë ata. Thua ju edhe besimtareve të ulin shikimin dhe t'i mbrojnë vendet e tyre të trupit. Muhamedi paqja qoftë mbi të thot, syri bën zina, kurse zinaja e syrit është shikimi. Shikimi pa kontrolluar shkakton depozitimin e atyre pamjeve në kujtesë. Pa marë parasysh a janë të gjalla, fotografi të shtypura në revista, ose pamje që lëvizin në filma. Shikimi her pas hershëm i tyre shkakton lehtësimin e rikthimit të këtyre pamjeve dhe rikthimi këtyre pamjeve shkakton paraftyrimin e tyre në format të caktuara. Kjo zgjon epshin, kurse njeriu zemër sëmur e kaplon stresi i madhë. Ulja shikimit sjell shumë dobi në jetën e kësaj bote si. Zbatimi i urdhrit të Allahut, që është kulmi i lumturisë njeriut në jetën e kësaj bote dhe në ahiret. Pengon depërtimin e gjurmëve të shigjetave të helmuara. Shkakton gëzim të zemrës me Zotin dhe i tërë potenciali njeriut shpërqëndrohet tek Allahu, sepse shikimi pa kontrolluar shkakton shkapërderdhjen e zemrës, largimin e saj nga Zoti, dhe gjëja më e dëmshme për njeriun është shikimi pa kontrolluar i cili sjell egërsi mes njeriut dhe Zotit të vet. Forcon zemrën dhe e gëzon, ashtu sikur se shikimi pa kontrolluar e dobëson dhe e mërzit. I jep zemrës dritë, ashtu sikur se shikimi pa kontrolluar i jep errësirë. Të ndëruar agjërues, edhe veshi ka përgjegjësi para Allahut të lartësuar. Të dëgjuarit i nënshtrohet agjërimit atëherë kur veshi nuk dëgjon haramin. Fjalën e dytë dhe të keqe, muzikën e shejtanit. Mos harroni fjalën e Allahut të lartësuar. Dhe mos ndiq, o njeri, pra mos fol, mos bëj atë gjë për të cilën s'ke dijeni, me të vërtetë që të dëgjuarit, të shikuarit dhe zemra, secila prej tyre do të pyetet nga Allahu në ditën e llogarisë. Surja Isra, ajeti 36. Zemra që nuk e kupton të vërtetën, syri që nuk e sheh realitetin dhe veshi që nuk e dëgjon këshillën, të gjitha këto e ulin njeriun në nivelin dhe shkallën më të ulët. Allahu i lartësuar thot, dhe vërtet që ne kemi krijuar shumë nga gjenet dhe njerëzit për xhehenem. Ata kanë në vete zemra me të cilat nuk kuptojnë. Ata kanë në vete sy me të cilat nuk shohin. Ata kanë në vete vesh me të cilat nuk dëgjojnë. Ata janë si bakti. Jo, akoma më keq. Ata janë kritë të pamend e të hutuar. Surja Araf, ajeti 179. Të ndëruar agjërues, nëse prishet dhe qoroditet syri, prishet dhe qoroditet edhe zemra, e bëhet si vend në mbeturinash, ku grumbullohen ndyrësirat dhe mbeturinat. Kjo zemër nuk është më e përshtatshme që në të bajnoj njohja e Allahut, dashuria ndaj ti, pendimi tek ai, gëzimi me të dhe me aftësinë e ti, por në të banojnë gjërat e kundërta. Allahu im, ruaj i sytan nga harami. Allahu im, ruaj e dëgjimin ton nga çdo gjë që është ndaluar.